Kjo është Age Vukaj, një nga 554.000 pensionistët shqiptar. Për pensionin e secilit prej tyre kontribuojnë 1.2 persona. Pavarësisht kësaj, kjo 76 vjeçare merr një pension të vogël, pasi raporti i duhur kontribues përfitues duhet jetë të paktën 2.5 me 3.1. 30 në blegtori, marrë 141.000. Mendoni se pensioni që merr një sot e justifikon punën tuaj të gjithë këtyre viteve? Jo. Ashtu si kjo e moshuar, edhe 10 pensionistë të tjerë marrin jo më shumë se 38% të pagës, ndërkohë që me ligj pensioni duhet të llogaritet jo më pak se 75%. Këtë duhet të ofronte një skemë suksesshme pensioni, por në Shqipëri ajo ka një deficit prej 1.4% të prodhimit të brendshëm bruto, me nevojë urgjente për reformim. Propozimi i parë për skemën e re vjen përmes një studimi të Konfederatës së Sindikatave dhe Kompanive të Sigurimeve, bazuar mbi 3 kolona, një nga të cilat sigurimi privat i detyruar mbi moshën 31 vjeç. Aktualisht merren 3 forma për llogaritjen e pensionit. Merret e gjithë periudha nxirret një pagë mesatare, merret 3 vjet në 10 vjet që në fundin nxirret një pagë, merret pensioni maksimal dhe kur zgjidhet nxirret kush është më i vogli. Kjo kërkon që të rishikohet. Edhe qëllimi të jetë i tillë që të lidhet çdo përfitim me kontributet. Ti krijoj mundësinë që personave që do dalin në pension, cilët kanë edhe historik nga skemat private dhe do përfitojnë për ato, një pension bazë. Megjithse kushtet për të përfituar një pension janë të një llojta, masa e përfitimit është ndryshme për kategoritë qytet dhe kategorinë fshat. Këtu fillon diskriminimi në thelb i çështjes. Reforma e skemës së pensioneve pritet të zbatohet brenda mandatit të parë të qeverisjes socialiste. Synohet që reforma e re të përgatitet si draft, por jo të implementohet brenda vitit 2014. Aktualisht, buxheti i shtetit shpenzon 71.6 miliard lek për të paguar moshën e tretë, por nëse i pyet pensionistët si agja, si u duket jeta e tyre, të përgjigjen me një fjalë. E varfër është.